rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Allah në gjele falendrojmë, salavat e selamet pejgamberit alayhi salatu wa salam e dërgojmë. Allah na pranoft të ditën e sot me të adhurimeve. Të nderuar vëllezër, motra, thotë pranvera e zemrës edhe bereqeti kohës. Kush është në Ramazan pranvera e zemrës e bereqeti kohës? Është leximi i Kuranit. Është leximi i Kuranit. Allahu xhalla shanuhu kur ka përmend kohën edhe këtë muaj, edhe zbritjen e Kuranit, ka thënë shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaji i Ramazanit është ai në të cilin ka zbrit Kurani. Prandaj kush mundohet prej Ramazanit me e largu Kuranin, ai bën gabim. Po ashtu, pra duaja, namazi natës, Kurani edhe agjërimi nuk ndahen për këtij muaji. Nuk ndahen. Janë të lidhur njëra me tjetrën, siç kemi përmend ato tri themelet e muajit Ramazanit janë agjërimi, leximi i Kuranit, namazi natën e të namazi hyn duaja. Se namazi në kuptimin gjuhësor i bën dua, sala, dua. E kuptim fetar ka ato lëvizjet që na i bëjmë në namaz. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin që shënon Imam Muhamedi thotë agjërimi dhe Kurani do të ndërmjetësojnë për robin ditën e Kiametit. Agjërimi do të thotë o Allah, e kum nal robin tan nga ushqimi dhe nga pija gjithë ditën. Kurse Kurani do të thotë o Allah, e kum nal nga gjumi natën. Andaj na mundësa që të ndërmjetësojmë për robin. Na mundësa që të ndërmjetësojmë për robin. Pra, ditën agjërimi të kanal prej ushqimit, natën Kurani të kanal prej gjumit. Këta dyja, thot bile, dietarët kanë thonë, nëse nuk ki vakt më u lut nevojat tua, për shkak se je i nxant me lexim të Kuranit, Allahu xhaleshanu ti pranon duat, hiç pa i bë. Se Zoti e di ti çka ki nevojë, edhe Zoti e di ti çka ki në zemër. Po dush me bë dua, po s'po ki vakt. Nëse kjo është nivel i lartë, që për fat keq na nuk e mrim këta, se na kemi vakte me fjete, me lujte, me bajgare, me fole, me keshe, me pi kafe, me këshir televizor, telefon. Po ata të cilët s'kan kohë, se janë shumë të angazhum e dietarët e moqëm, njerëzit burrat e mirë, kanë qenë ata të cilët kanë ndodhur që me një reqat e kanë lexuar Osmani radhiyallahu anhu krejt Kuranin. Ka pas prej tyre që të natën e ka lexuar krejt Kuranin namaz, subhanallah. Ti nëse thu, a është e mundur, na shta për mua për ty jo, por me kalimin e kohës e kemi pas se sa më shumë që e man Kuranin dorë dhe lexon, Kurani familiarizohet me ty. Nëse u ka me ndëgju emisione për kalorësit e fuqishëm, të cilët kur rrinë mbi kal, janë gjendje me kalu pengesa në për ato garat me këcy. Edhe sa më mirë që dimi najt kalorësi kalit, mishrohet, bëhet si një më konë, si pjesë e pandashme në një tjetrit. Ata e manë trap, edhe nuk e ka si barë kali kalorësin. Se është mishruje, më bon një. Subhanallah, Kurani mishrohet me robin. Sa ma shumë që lexon ti Kuran, sa ma shumë që afrohesh me Kuranin, Kurani fillon me të dash ty. Fillon me u familiarizu me ty. Fillon me u bon një. Pashallah, si ta qel faqen, vetë ju qilën turbinat, edhe fillon me lexu, e pa imagjinueshme çaq që familiarizohet edhe do Kurani edhe të qilët ty. Krijon një mitësi të pa parë. Po këto nuk e bën me të parën. Prandaj hafëzat e Kuranit, kur ti pyet, çu që kanë mësu Kuranin në fillim kanë pas vështirësi. Se Zoti xhaleshanu nuk ja çel orientimet, nuk ja çel dyert e bereqetit për mësim të Kuranit përmesh me të parën çdo kuj. A disa njerëz thotë po do mu bë hafëz. Ja nis një muj, dy e le.
Kurani është shumë i vlefshëm, aziz. Fjala aziz, do më thonë shumë i naltë, shumë fisnik, shumë besnik, shumë ka pozit lartë, nuk i qilet Kurani çdo kuj. Si një mret, si një njërë me pozit, s'ta qel derën kur dush ti, ai kur ta bëhet terminin. Kurani kur qilet për ty, kur ti qel dyrt, kur ta sheh që ti për një me je besnik me ta dhe shumë ju ke afru. Prandaj, kur hafëzat, kur ti bëjnë një 100-150 faqe që i kanë mësu me zër, i qilet Kurani, i qilet, sa është në gjendje hafëzi 5 faqe, 10 faqe me i mësu përmensh pa lujt për venit. Nuk po foli fjalë të filmave, po foli fjalë me përvoj. Kuna kemi hafëz të cilët për 1 minutë e gjys, 1 faqe mësën përmensh. Kemi hafëz të cilët 2 faqe e gjys të e pi një kafe, unë të e pi një kafe, këmë thonë mësoj faqen, atë pjesën. E piva kafën, erdë për lezan. A ke mësu? Po. Kur me mësove? Qtash. 2 faqe e gjys. Të e pi një kafe. 20, 30, 15, 20 minuta. Pse? Allahu Gjelleshanu kur të sheh sinceritet të robi vetë, ja qelë dyrë dhe Kuranit. Prandaj Zoti ka thonë Kuran, ne kemi bën të lehtë Kuranin për mësim. A ka kush që merr e mëson? Kurani ka bereqet, kur kërkush mos mendoje se që po lexon Kuran, valla po më koha ka me shku me bën biznes, ka me shku atje. Jo, lexoni Kuran. Nuk ju humb koha të lexu Kuran. Veç e shfrytëzoni çetër ka ja u çel Zoti ju e bereqet. Ju e bereqet. Ulemat kanë thonë një prej sebeve me të dhonë Allah i bereqet në kohë është që sabajnë me falë në xhami, edhe ma sabajt me lexu Kuran. Një faqe. Bënja vetës obligim që kur në jetë ti mos më qu, mos me dalë në punë pa lexu një faqe Kuran. Ti mos me ra me fjetë pa lexu një faqe Kuran. Unë pa thamat mas paku. Ulemat ka transmetime që konsiderohet njeriu braktisës i Kuranit, person që ka braktis Kuranin, e ka braktis, e ka gjujt, e ka lënë anash, s'po interesohet, s'pe da, nëse njëherë në muj nuk e bën një hatme. Nëse njëherë në muj s'bëjsh hatme, ti që atë Kuran që nga ka qu Zotin Eve Gjelleshenuhu, Kuranin që nga ka qu, na do më thonë nuk pe vlerësojmë sa duhet, na e kemi lënë anash, po i thëmë Allahit, s'ka nevoj. Braktisës i Kuranit. Nuk është kjo në rregull. Andaj të dashur vëllezër, nëse doni që zemra juaj me u ndjen një lloj pranvere shpirtërore, një lloj qetësie. Që ku vjen pranvera, dimni në bicikletë, a? Ata kanë thonë, ata për fukarat janari 31 ditë, sa 300 ditë i ka shkreti. Fukara, shkojnë ditët, ftohtë, telashe, shkurti çashtu, do të ball gatë, pse shkurt. Kur vjen pranvera, çka bën shpirti pak? Shqetësohet pak se fillon një çfarë gjelbrimi, një çfarë fillon me marrë energji, me marrë frymëshlir pak fukaraja. Çështo është Kurani. Kurani është pranverë e shpirtit. Nihesh mirë kur lexon Kur'an. Po ashtu është edhe bereqet në të jep në kohën apo në vaktin tënd. Allahu ju rujtë, ju bekoftu, alhamdulillah.